Hej, përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakohemi sërish së bashku. Dasmë e madhe po ndodhen në Tiranë, po martohet një çift. Do ndalojmë tek Sara Hoxha dhe Erik Fullani, të cilët siç pritet do të ngjiten në altarin e kuq të dashurisë, në altarin e martesës. Një çift që në fakt po përflitet për njohjen për dashurinë e tyre, ku ish bashkëshorti në këtë rast i Sara Hoxhës, Ledri Vula, në emisionin Mi mbrëma yje, i uroi Sarës lumturi dhe shumë dashuri me Erik Fullanin dhe të kenë harmoni mes njëri tjetrit. Lajmi është bërë i madh ditën e sotme, ku të gjithë janë të fokusuar tek dasma që do të ndodhen me Sara Hoxhës dhe Erik Fullani. Erik Fullani, djali i ish guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, Ardian Fullanit, ka thënë se ka plane për martesën dhe se ka plan të bëj dasëm shumë të madhe në Tiranë. Nuk dihet nëse Fullani po flet për një martesë të mundshme me Sara Hoxhën, me të cilën tashmë prej kohësh raportohet për një lidhje dashurie. Do me thënë, Sara dhe Eriku nuk është se kanë bërë lidhjen e tyre publike, por që raportohet për një lidhje as që diskutohet. Edhe pse asnjëri nuk e ka konfirmuar në asnjë mënyrë publikisht një lidhje, fotografitë dhe vendet që frekuentojnë të dy nuk kanë kaluar pa u vënë re nga fansat. E kam gjetë edhe vendin, është një vend historik i Tiranës. Uroj të vijë ajo ditë sa më shpejt, tha ai. Më pëlqen një vajzë e qetë që flet avash, që ka manners, e merr gotën me shumë kujdes, që ka dëshirë të mësoj dhe të ketë sytë që brenda gjithë të keqes të nxjerrë vetëm të mirën. Vijoi Fullani në podcastin E Zë me Mirën, e cila transmetohet në Klan Kosova. Fullani tha se edhe burrat flasin për të dashurat e tyre me shokët, derisa tha se vajzat nuk duhen të lënë anash veten e tyre kur janë në një lidhje të divorcuar. Që kjo nuk kupton që për shembull Sara është në një lidhje tashmë të divorcuar, ka një lloj respekti për Ledrin, edhe pse Ledri ka treguar që gjithmonë kanë patur një pikë të përbashkët, një gjuhë të përbashkët me Sara Hoxhën, shkaku i vajzës, por mbi të gjitha Sara, siç duket, ka gjetur tashmë rehatin dhe princi i kaltërt i përzgjedhur nga Sara pretendon të bëjë një dasëm shumë të madhe, një dasëm që të gjithë ndoshta do të argëtohemi. Dua të marr mendimin tuaj.